Ndihma ekonomike është një pagesë mujore në para që u jepet familjeve dhe individëve që kanë më shumë nevojë për mbështetje nga shteti. Por kush mund ta marrë ndihmën ekonomike? Familjet pa të ardhurë ose me të ardhurat të pamjaftueshme. Jetimet, të cilët nuk janë në institucionet e përkujdesit. Viktimat e trafikimit. Viktimat e dhunës në marrëdhënie familjare. Ndihma ekonomike kërkohet pranë komunës apo bashkisë ku jetoni dhe keni gjendjen civile. Kërkesa bëhet nga data 1 deri në 10 të çdo muaji. Mbas mbylljes së aplikimeve, sistemi elektronik verifikon të dhënat e dokumentacionit, kërkesën e paraqitur pranë administratorit shoqëror dhe përcakton renditjen për të qenë përfitues ose jo të ndihmës ekonomike. Pagesa e ndihmës ekonomike tërhiqet pranë sporteleve të bankave ose zyrave të postës. Cilat janë risitë e modernizimit të ndihmës ekonomike? Përfshirje sociale më gjerë kategorive në nevojë. Identifikim më i mirë i familjeve në nevojë. Përjashtimi rasteve abuzive nga skema e ndihmës ekonomike. Rritje transparencë. Rritje e cilësisë së shërbimit ofruar për ndihmën ekonomike. Sistem pikëzimi për vlerësimin e ndihmës ekonomike. Shpërndarje drejtë ndihmës ekonomike. Administrimi i ndihmës ekonomike nga gratë. Subvencion shtesë për çdo fëmijë që shkon në shkollë dhe vaksinohet rregullisht. Shqipëria solidare. Ne besojmë në solidaritet.